Pas vendimit të këshillit drejtues të Partisë Demokratike të Kosovës, ku është vendosur që Kadri Veseli të emëroj ushtruesit detyrës së kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, sot pikërisht në Prizren ishin përbashkuar kryesit e degëve të Partive Demokratike të Kosovës bashkë me veprimtarët e ndegëve nga Prizreni, Rahoveci, Theranda, Sharri, Hasi dhe Zhuri, dhe bashkarisht të thuash një zëri dhe i dhanë pëlqimin për kryetarët Partisë Demokratike të Kosovës që me 7 maj të jetë Kadri Veseli. Fillimisht për këtë ka folur dhe ka propozuar sekretari degës e Prizrenit Njazi Kryeziu, duke theksuar se këtu pikërisht Prizreni është promotor i lëvizjeve dhe që jep për krajin rrugëtimit të mëtem dhe këtu ne japim për krajin ton që Kadri Veseli të jetë kryetar i Partisë Demokratike të Kosovës me 7 maj. Demokratike e duke falendëruar juve, zoti Kadri Veseli, ushtruesi detyrë dhe kandidat për kryetar të Partisë Demokratike, sepse ti krisht po filloni sot rrugëtimin e juaj në strukturat e Partisë Demokratike dhe po filloni në Prizren, të urojmë rrugë të mbarë në një takim të tillë që marrim në sonë të këtu, për një nivel tjetër, ishtë kryetari i Partisë Zoti Faqi e mori nominimin e strukturave për president në vendi, kështu si të urojmë edhe ty, që nga këtë takim pa më dyshje dhe me energjin që fare ke, me 7 maj në konventën nacionale të Partisë Demokratike, të gjithë kryetari i Partisë Demokratike. Të këti mendimi pastaj ishin dhe kryetari degës e Rahovecit Idris Vehapi, pastaj Selim Jonuzi nga komuna e Sharrit, nga Theranda Zotri Zekolli, nga Hasi Ramadan Hoti e kështu me radhë. Së fundi në skenë ka dalur për të falendruar këtë përkraje që mori sot kandidati i cili tashmë mori dhe përkrajen për kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, i cili fillimisht ka falendruar, pastaj ka potencuar se kushdo qoftë që fiton që tjetë kryetari Partisë Demokratike të Kosovës duhet të qaj për para se pare levizjen progresive dhe vetë Kosovën. Ende shumë për të bërë për Kosovën tonë që da kemi një shtetë edhe me të përqeshëm, ekonomikisht, edhe me të zhvilluar që të kemi një mirëqinje, edhe me të mirë për qytetare tanë, edhe për përgjithsin që e kam, që onë nesëm, nëse do t'jam kryetari Partisë Demokratike të Kosovës bashkë me ju, po kush do që t'jam kryetari Partisë Demokratike të Kosovës? A është përgjithsia madhe që ta qoj Kosovën për para dhe suksese dhe fitore drejti integrime meridionale atlantike. Pastaj ka dhënë edhe programin e tij, cili duhet të jetë për zhvillimin e Kosovës, për një zhvillim të theksuar ekonomik, dhe më pastaj ka theksuar se të gjitha ta burra që i kanë dhënë kombi duhet të gjejnë vend dhe duhet të kenë përkrajën e Partisë Demokratike të Kosovës për një qeverisje më të mirë për Kosovën. Veçan, kemi parasysh, jo të profilizimin e partisë, po një të ko meritokracin papi, që gjithë ata tjeme e vajza, ata burra e gra, që kanë kontribuar që 17 vite, e cilë të kanë kapacitetet, morale, intelektuale dhe profesionale, të gjenë vendin e vetë struktura të lejtëse dhe drejtuese vendin tonë, që nga qeverisja komunale dhe në qeverisja qëndrore. Një të kohë. A i ka kërkuar që ta shmë të rinë të kenë përkrajnë sa më të madhe, kurse ka thënë se ne nuk mund të jemi për t'i parë që rinin tonë që të marrin botën në sy, por ata duhet jenë këtu dhe me potencialin e tyre, ata duhet kontribojnë dhe t'jenë për zhvidimet në Kosovë, ka theksuar Kadri Veseli.